Ua, mirë mroma! Ua, mirë mroma, doj. Kush i e, qysh i e, pse ekziston? Nuk e di as vet, valo e doj. Mo mentalisht as kush jam, as pikavijas, pse jam këtu. Qa të ka pështil kështë, qa të ka boj jeta një e kalzej dojes? Oh, mërë doj jeta tarla buq, pa jetaj taj që i rahata njerëzit, ajo. Valo maj, qaj maj e mëne. Kështu, e gjithi. Jo që ti rahate i për në zës bësti qës. Veç fëll për çka jeti, se që të kam një fatë loko edhe... O, doj, mytin veç të tim kam jetë për mdoku, se s'kom leon sen pa provu e pa bon. Që ty nëse se gjoz zhidhje, ty veç keme shku me këcu e dikom për balkonit. O, kom provu edhe me këcu për balkonit, o doj. Jo më hyp, e kom qirë kamin, e kom hyp. Tap, e kom qilë, për marak, mirë, po më ja mirë me po, ku me këcyt? Bo, bo, kanë të kësit, ku së të aty? Me ronë kësë më qërruë të pa mur meni. Mi thy kratë. Po qërruë në i presë kratë e bonë atë gjakë, qysh me mytë vetën është? Me o prish edhe kësën, mu bo bore aty. E, kësën. Mi si shkom kësitur, edhe me ma po shiren me kësë, të shqa me bonë dojë. A për më kallë dhenë, qëko ku qëka ordi këtë qëka? Ua, dojë, unë e keshë i feju më bëllë mire i ratu me e mashtruva një plokë zvicërë për marak o për marak. Shqiptare, a? Shqiptare, shqiptare, po për marak dojë. Jemë qëj ke ka pak pore, e punojësha, me demek punojësha, së së punojësha heqë, po flajësha u knaqësha. Me demek po punojone me dru, po qaj dru e me kulis po bojna për pazare, jo dhemësha e do tesha të qia i vesha me ton kamirë, që shto si me ty. Pa, e di ndoj e këtë. O, mzuni, dojë, mzuni me pel për durë, me dy pela për durë. Jo, ka që tara këtë ka këti, me dy pela. Hajde, ka zdoj dojë e shisho kon gjarja e nëzonë zimit. Po, bon, sa hati te të doj edhe i thesha po pi po flej, unë e se gjithë e rajsha, me dhe me këpo luodh ma shumë edhe nuk po kam qysh moj me najt ma në internet. Edhe po mi vron kamera syte, sporin telefone së syte, po më dhome. Va. Edhe po në gjasht, po po noj, po i tybe nuk u qoj shakur. Edhe doj shkojnë diskotekun, e? Edhe i shorë kjo beteri që mja po shiren për zgjalli. Kjo rasim avdili TikTok-et, rasim avdili, a qështë e ko jam në nashtë e njëti? Pa, e në gjështë qështë në gjështë, a i që i kanë rejtë dhëmë qështë në gjështë. A u kona i të ti, o dojnë? Si e lëta i shumë shpesh. Uaj, ka është pas ly flokët me gelë, o dojnë, e ishë zbukuru e ishë i live TikTok mid disë diskoteke. Edhe? Ajo, o ka jam të e këshyrë, se marak në bodalakia bëllë edhe ajo. Edhe kjo hajt, jo diskoteka mirë, jo dritat e mirë, a e këthe kamerën e drejt në mu. Allo, hevro. Jo, zot, hevro, të doja, qa me bon, e qa me bon, më shetë mu. Edhe t'kapoje, gruje, atje në tiktok të këshyrasimit, t'kapo ty në diskotek. O, m'kapo, s'pos me pas thirë dikush. Tere një hevro. Edhe u qova në sabat, doj që shumë mas mirë, ti unë të vazhdu gjithë me ato ranët e mira, i e mira që shie që apo bëna jo i lëth, jo i këput. Edhe tha zemër të kom po nëmër. Tha shaj likov, po mu s'ka bova ki kjo pun. Tha të kom po nëmër edhe ta kom po nëmër në screenshot. Par teknologjie kjo a thetis, qa ka thet? Jo, veloj me të kalzu drejt, thash bova ki edhe ka orë në Zvicër, ashtë e mundur. Thash po qysh ka mundësi? Tha këqyrë, tap fotografin për bërë. Që leguri kojë? I kisha që u kratë për pjetë, një farshishe këto me sëk me ngjyrë. Apo me sëk, me Coca-Cola, apo? Po, me Coca-Cola zesë. Po, edin dojë, edin. Edhe rao është, a? Tha e mirë, që shje, thash jo, valla nuk jo mirë, thash shpina, apet unë të mënu me jo këthy pak të ankisajt. Për shtin gjuna, pe kolise, ja durt më kam bëvartu qa druja, nena, tha veç, raus.
Thash, nain, bre, se unë së mëjf aty, nuk kam ka jamaj. Bite, a i the bite. Po, bite, anglishte, rësishte, ketë gjutë e botës, ja kom shkru. Po, qua me shkru, pa di hava blok. A të do zemra në katër pjesë, a ke njetë kongën? Po, zemra nuk o do, doj se zemra sështë heq po, monal, ta gjia. Ta gjia, ta gjia, po. Ta gjia. Pare, ketë minusa në diskoteka doj mu, kështu, vit kuqe. Papa, ti diskoteken mo vesh na i bajrama të këti se problem, ha? Valla vesh një halë e kam pe Amerike na i herë në bafë se vapë me qunaj parë. Edhe ato i qënë gjdo vjetë për druën a i postërmë po bile gjysën me jahangën. Pahaj, postërmë gjysa diskotekë. Pahaj, të shkrujem? Shka për data, shë mune doja me të një muë? Doj një plakë me ma qëtë. Plakë, a? Mundë si që nuk e përdur telefonin, e që nuk e përdur TikTokin, e që nuk hin në internet edhe nuk full shumë. Bile mos të kenë guj hiq, veç parën e të kenë edhe letrat zvisrës. Plak pa guj. Plak pa guj. Pa guj. Qashtu doj, bile mundësisht me kanë me po veç pak. Pak me po veç njerën si objekt. Mos me po shumë doj, se qashtu po mbynë. Qërë, plak qërë. Që me pujtë me shkutej të Vester Unioni, nuk ka problem. Pak në të që. Ja, ja, pa kësë bënë. Bile edhe në posë një kam nuk ka të lashtë, se unë një herë e shkojnë vjetë atje në dure, boj, nuk ka problem. Aja, gabemija, atje ko këllica, atje është sistemi shëndetësori mirët, a më një të kështërëshe me këllicë për në gjithë. Si këllica tonë ata, jo, së problem heç me këllica, lëma ka lajë e për më do. Ja, në Zvicër, jo me këllica tonë, apo janë tjera ato. Janë këllica unë gjëtë njëri, ato është me katerot, është me letë. Nuk narkojnë atë me tullë, me cunga, me kësisenët. Unë shpine, bojo, daj parën e të kjerë, parën. Shkruje për parën se parën. Pare. Unë që të pëta qesë një... Qa në i di ka banën, për tash nuk e di saksish ku banën. Qa për të të syni jetë për këtë bukuroshe? Kuna me... Po doj... Po ti a jenë mena doj? Nuk... Ha qa po të tukë na una? Ti a je budala, je majmuna. Ha shka o puna jote? Oj që mëre? Po që faroj që mëre kjo me një sy, ku kam pëtho me një kam, jo me një sy, jo doj. Ka pëtho me mërë në qafa. A, si pja... Mëre, qluj krejt për tujt. Mëre, qluj krejt, se heq nuk du më martu më. Qështë të pëdes? Qysh jam, fikan, fukarallak, pëdes uni, flakan e ti dhe. Për e një atë vroft. Ditën e mirë. Po ti këtu ke katastrofe, Allah i qafën të ftyrën të marru. Perenia të vrofë, ditën e mirë. Po e në mamurët. Po ditën e mirë e ditë të bardha e të zeza mos papsh. Perenia të vrofë, tëngë. Lok, pagoj. Pagoj, doj. Ej, dhe të me bëllë e gëmë.